Urimi shiku se ndëruar për ndryshe është i sprovuar me syt, dhe më thonë është i verbër, nuk shikon. Andaj edhe shfrytzuam këtë podcast ta realizojmë që t'japim mesazhe. Urim si e kështë komentu, dhe më thonë një i sprovum me syt. Elhamdulillah që falëndrimi i takon Allah në çdo gjendje. Nga Allah më ka marrë shikimin, mi ka marrë dritat e syve, por mi ka hap dritat e zemrës. Elhamdulillah që Allah më ka sprovu me shikim e nuk më ka sprovu me iman. E sprova me iman është shumë më e rëndë. Elhamdulillah për çdo gjendje që jemi. Edhe pse i sprovuar apo me shikim të dobësor apo i verbër, unë Allahun e falenderoj në çdo gjendje. Falë namaz, agjëroj, jam praktikues i dinit Allahut, jam prind që mundohem të jam i drejt me bashkëshortën, mundohem të jam shumë i afërt me fëmijët, edhe pse i kam 2 fëmijë, i kam si 2 pluma. Allah i ruaj. Ata ma kompenzojnë shikimin, uvejsi dhe tara, janë drita e syve të mi. Uvejsi dhe tara. Urim, shumë mirë e ceke, elhamdulillah që nuk jam i sprovum në iman. Kjo i bje, me kon i sprovum në iman, dhe me thonë, mës me kon musliman, kjo i bje në xhenem shkon njeri. Po. E di të folmi pak ma shlira, po. Që kjo është sprova ma e rëndë. Me bo me vdek njeri, duke mos qenë musliman, aj mos del kurpi xhenemit. Çto thot Allahu, nuk thamon. Ashtu është. E kështu që shumë mirë e ki rëmbullaksu ata, elhamdulillah që nuk jam i sprovum. Pasi te kalohet dyqysh. Jeta po vazhdon edhe pasy, vëlla. Edhe pse nuk po të shoh ty vëlla suna, ne po komunikojmë. Po vallahi, edhe u knasëm që parë të pitëm kafe sen. Elhamdulillah, ta në të mirat. Po, zotruna, mos t'ish mi kon të uzu, asun asti, qka do t'ishte halë jonë? Qka do t'ishte? Problemi madhë, valla. Natyrisht. Edhe elhamdulillah, pa kufi, që Allah më ka shprovu me shikim. Për një gjë, ju që ishin i fitnet, unë nuk isha. Se dhe syni do t'jeve llogarin ditën e gjykimit. Allahu akbar. Do me thonë, ne që shohim, ne mujmi me pa dhe harame. Pse jo? Që ka thënë Allah në hadithin kutsi? Kujt i jam marrë 2 të dashura, fjala është për shikimin, dhe ban sabër, do t'ja kompenzoj në xhenet. Allahu akbar. Çfarë myshde madhe. Unë edhe shumë cilët janë sprovën ka xhenet sikun, jemi nëse më thonë, me një, po do më thonë me namaz, me ibadetën ndaj Allahut, jemi shumë afër xhenetit. A të gëzon kjo ditë kur po çysh nuk më gëzon më vëlla? Çysh nuk më gëzon? Ti me qenë banori xhenetit i përhershëm. Çfarë mundi po bëjmë na me ndërtu një shtëpi në dynjë? Me vite, 30 vite, 40 vite po bëjmë angazhim punë, me familje, me gjithë, me ndërtu një shtëpi. Po Allah me ta ndërtu ty një shtëpi në xhenet atje. A ka mirësi më të madhe me pa Allahun? A ka mirësi më të madhe? Edhe njëherë hadithin ta cekni. Allahu në hadithin kutsi thot, kujt ja marr 2 të dashura. Fjala është për shikimin dhe bën sabër e ka xhenetin. Unë kur nuk tham pse u verbova. Kur. Elhamdulillah.